Gol i dytë. Seferi, gol i dytë është Seferi. E patë që po flisja unë kërë bu kjo goli? Ti s'jel fatë, ti s'jel fatë. Kam dy është gjej golin, para se të ndodhi. Para se të ndodhi. Mund t'kallem të sheshi pak, Ori, se kurioze jam të shofë qëfar po ndodhë atje. Ori, s'do t'a dëgjoj me shumë gjasë. Për shkak të zhurmës. Të dëgjojmë se ato është fantastike, po festohet goli i dytë. Jo, nuk ka qenë. Do munduam të marrë disa sinkrone. E lehtë për Shqipërinë thua, ëh? Pra Shqipëria është shumë lart kuptuesisht. Ne ta komentojmë këtë. Pjesëmarrja e meritojmë po, edhe vendin e parë. Goli tjetër. Ori. American. Edhe Ori vetëm të huaj po gjen. Është nga Amerika. Vazhdoi të shkojë tek të huajt. Sa do dalë ndeshja? Ndeshja dy gola u bën, sa do bëhet? Mendoj që të bëhet edhe një tret i cili të jetë nga Ramadani. E të përfundojë. Ramadanit, po. Shpresojmë të kualifikohemi dhe dy ndeshje që do vinë, shpresojmë të jenë. Duket atmosfera deri tani. Atmosfera spektakël. Shqipëria gjithmonë e ka bërë kështu dhe do e bëjë. Si emocionet e para kur bë gol i parë, gol i dytë. Gol i parë, siç po shihni edhe më shumë marr zani. Tash i sti. Shumë faleminderit. Urdhë. Ja vjen. Unë jam nga Tirana, po meri që jam nga Kuksi. Bukur. Të kam ziliori që je aty. Sa do dalim? 3-0, kjo e Shqipëria. Kush do t'i bëj gola? Dy u bën? Gola, do bëjmë 10 gola. Do t'i bëj gjithë skuadra të 10. Si duket atmosfera? Shumë e bukur. Unë jam nga Korça. Po, edhe urdo me shokë të mi. Urdo, e së ndeshë super e papa, nuk e pisë nga këshu. Rezultatin, por është një gjemë, më abiti. Gol, e quajti gol. Oke, jo, Ori, thjesht për ta kuptuar edhe publiku, kishte një dyshim nëse do të quaj gol apo jo. Ja, jemi live edhe tifozët në shesh. Po bro, rasin me që u quet gol. Kishte një dyshim, Ori, nëse do ishte gol apo jo. Po në fakt e i quet i gol arbitri. Batutën për lidhën e këputës në Varen, sepse në dy kampionatet më të mira. Ori, lidhemi sërish.